Për ato punë e shumë të nishanëve ka... Apo mos ta fem fare. Thuaj, thuaj. E nisi thuaj. Thuaj, thuaj. Po jo mos e kotu. Super perversa. Po s'është shumë perverse, thonë që kur lindë në shumë niçane, ka që me menstruacione gruja. Jo, po s'është nuk e di. Ka jo Castro që ka. Por deta, po duhet ta them për deta, tash vetë ta thuaj pas. Po të thuash që flihet ata. Për me të kulqyr gjithë ajo zona si nisi kjo ja, thot zoti më. Menstruacione. Mirë, dje ke pjesën tjetër të takimit. Faleminderit që po e shfaqni falas. Count to këto. Ua, sa gota ke bë, qa feministi je mërë. Feminista po je... Qe si je gota? Se ndryshojt. Jam feminist. Edhe unë jam feministe. Edhe ty, pse? Jam femër vetë, normal që të dalë. Po pse feminist? Pse di? Nuk është të kam në një arsye, thjesht jam. Gjëja fizike, të pjesa e seksualitetit të gota. Po juve keni, jeni shumë rregull, nuk shaheni, dhe neve shahemi, nëse bëjmë po shaheni tani. Për shembull. Do të pranohet një femër me shumë eksperiencë seksuale. Unë se kam problem deri diku, se unë duaj një femër. Po e shikon deri diku, kjo deri diku pra. Pra ta mbaro. Besoj që një femër që ka eksperiencë di çfarë do na jeta. Më pëlqen që është feminist, domethënë që ai vend për herë gjinitë femërore para gjinisë maskullore dhe i beson barazit gjinore. Mos më lakë se do të zhys aty dhe ta marr frymën. A po? Po. Do më zhysësh? Po. Do më lejosh ti? Mos më bëj sfidë faktën. Se bie direkt. Vi. Vi mos më lakë më shumë. Shumë pafshë gjithmonë. Si? Të bësh jesë. O, ta i të dejërë në ty. Minimumi. Pse jo? Po, më bën depresion. Jo, po do të hethu, do të hethu. Me thash, ta meri iniciativin i pari. Se shdi të di që vjen një gjë kaq perfekte. Në vërshte? Normale. Brënda dhe jashtë. Se brënda është më rëndësishme se jashtë. Drejke. Në përqenë që me lejove me u futi qik brënda sot. Kam një. Kam dhe ju që ditë në parë. Që ke ardhë aty. Për që a erdhë aty në emisioni? Në gjithë ty pra. Pa e dhja, unë atë mua petë në kishe parë. Jam kurios dhe ke marrë të njërë dy raporte një kosisht. Qa e shaport? Dy femra një kosisht. Dy mardhënë një kosisht. Tre, katër. Pa se përkoshin në të njëtë në kohë. Në të njëtë në kohë. Do me thënë atë të dyja në i shpi. Po jo, me jo. Ti është e lidhur me njërin, ti thua është tjetërës, edhe tjetërës. Jo 2, 3, 4. Jam i thjesht. Jam i thjesht, nuk merëm shumë. Nuk, shpërndaj si... Ma të doja të depërtoja e ka bërë apo jo, po u duk shumë qartë që... Nuk kishë shpëtu këtë gjëra. Do fotemi lajme. Gati. Gati, gati. Hajde. Se mos më jetë brënda më një. Po ja. Dhe ju një e rezikës me ty. Po ja, ure, ja.
Bua të shukë të shukë. Mërësit. Gjë familje ime ka shukë e shumë. Dhe të më kam dalë. Këtë në gjallë e shumë? Në ke shukë të babi e shumë. E përmën dhe pak këtë akimi jo të babi. Mund të bi? Dërëria e të shumë. Në thëmë, ka qenë njëna njëzit e partë, zotë shukë me atë mua bebe. Ishin super mirë. Ikëm në Amerikë. Ati e kena jetu jetën e imigrantët. Do më thëmë, vinin të kisha me shkollë, një doktor babu më shu se mamu, i këna me rikë lanin pjata. Vinin në shpit të qajt, dhe jetë a imigrantët, në shkishin njeri, në qanë vetë anë leja, dhe. Moa më dukë skruar gëtuat më shumë se sa folët në këtë pjesë të dy takimit. Normalit, dejti më bukur që është bëhë këtë sezon. Pa dzidza. Po duket mua, apo Albina është një nga vajzat me cilat i ke pasur lidhjen më të fortë në i takim të parë? Në regull jetë. Jam në regull unë. Më përqen mendimi jo. Po ke mendimi tjetër si duket që ti ke dalë me disa vajza në takimet të para dhe s'ke pasur kur më ftesa për takimet të dyta. Pse ndodhë kjo? Po si që i hapë dyret, unë i mbyll direkt. I kesh gënyer ti? Si që i hapë dyret, i mbyll prapë. Oh, kur ja bën qefi ka të shumë vetës. Po e ndilën shef një loj me gjitha femrat, kështu që nuk ka në ndryshim të mate. Dyrët i mbyll vetë ti. Ku e për një lojtë? Ti mbyll ne, jo se i mbyll ti. Ku e për një lojtë? Së s'ka kushtja bëjë tjetë. Me një loj me gjitha, si me Albë, si me mua, si me Albinë. Unë dalë në takime një femër, japë 100%. Ke gabim. Një lloj e ojdi. Ke gabim. Mas duke qos a i desen takimin tënd, a i t'ka provokuar ty ndërsa ke kyp takime ka provokuar unë atë. A i më ka provokuar përse kam lejuar unë atë në takimin ti me dashur. E fundit që do të foli për zjedhin e meshkujt. Ti. Ja, më në fundit. Normale që po. Pse? Pes gabime ke bo. Me meshku që ke pak. Po se ka bos Aidja gabim me tira, do të thotë se s'ka drejt ta jape këtë mendim që po i jep tani, që e ka shumë të sakt. Çfarë? Alba, çfarë kam bërë unë gabim të prapë? Edhe zgjidhjet e mia nuk është ja ti bëndje dhun. Në zgjidhjet e mia kam të drejtën unë nuk e ke ti. Ka marrë të vendi jot aty. Kështu që të vendim. Edhe një gjë që më përshtypi te Aidja është diçka tjetër. S'ka respekt për ty kjo. Në takime donte edhe këtë gjë me mua, unë mbajta distancë. Se më shumë pëlqimin e kisha për sertën. Ti do ta kishe ftuar ai. Dhe këtë derta kam mbyllur unë, jo se e ke mbyllur ti. Për fat më thua një arsye pse do ta ftoje më ti Buçin takim. Se është një lloj me gjitha. Më as nuk kam më shumë mendoj. Jo ti jetë një herë do të jetë një herë ti. Normale që po. Edhe për mua personalisht një niveli i tillë intimiteti kam fare. Ti merre si dush ti, merre si të duash ti. Ti e pas ke mbrapsht. Busulla, busulla e ndikujtes. Kompas. Busulla. Se di po. Okej, për ty e marr mbrapa. Okej, s'ka gjë. Okej, rikthehemi tek takimi. Prandaj nuk të bëj fort. Ai ishte kurioze ti për ditën që se Endi ka pasur lidhje paralele. Po ai që fjalën për një lidhje. Jo, isha kurioze të dija më shumë për jetën e atij, çka ka kaluar dhe eksperiencat që ka pasur me femra të tjera. Ku do të dilje ti me këtë? Po ai është shumë sensual në fakt. Është vërteta kjo. Edhe thjesht doja të dilja e kam mbajtur dy raporte apo jo në mendimet e mia. Ta di edhe un pak me kë kisha të bëja me prototip, kupton? Që është një jo pak që ta jo. Ideali thjesht, mos e bënte më interesant për ty nëse ka pasur dy lidhje paralele? Po edhe mund ta bënte më interesant. Po ti e beson. Ajo është presonte. Unë e besoj që ai ka pasur. E beson, pra nuk e besoj përgjigjen e tij. Jo, unë e shpreha që ai thjesht e vërtetoi mendimin tim atë përgjigje që. Po pse më duket sikur kjo gjëja të bën të duket më tërheqës ai, më interesant. Po më bën neta se më fut në konkurrencë me veten time. Ende. Ti herën e kaluar në momentin që kishe përmendur babain tënd, se në studio që nuk dohet flisje më gjatë, por tani pja jap të drejtën vetes, meqense e kishe rikujtuar sërish në këtë takim me Albinën, më saktë nga sytë e Albinës. Dhe duket që largimi i babait nga jeta ka dhënë një goditje shumë të fortë. Normale, normale, dhe mu dhe mamit e motrës. Shumë të madhe. Ishte e papritur. Po, i ka jeta këto gjona, s'kemi qa bëjmë. Fakti që e përmend në takime me vajzat që ke dalë është sepse ndjen që ende nuk e folur mjaftueshëm për këtë. Ai sa ka marr, ai më ka bërë burri që jam sot. Edhe vlerësoj për çdo gjë, e kam si ikon, e kam role model, le të them. Më tregu pak çfarë kujton nga fëmijëria jote në Amerikë. Vujtje, le të themi. Sa?
Po jetë imigranti, anglishtën nuk e dinim. Shumë gjona, shumë gjona. Mësuam me një lloj jetese tjetër që sisim u përshtatëm me lloj jetese tjetër. Po s'kishim jerinë atje, çam vetë, nuk e se po na priste një e kishin shtru rrugën, ne shtruam rrugën për komunitetin shqiptar atje. Ishim nga të parët. Do kishe dashur ta kishe jetuar në Shqipëri fëmirin tënde? Mendon se mund të kishte qenë ndryshe? E kam vujt Shqipërinë shumë, po nuk e hedh poshtë Amerikën. Amerika më ka bëj që jam sot, jo Shqipëria. Cili është mësimi më i madh që ke marr atje? Ti vlerësoj njerëzit. Se na mungon një fjalë e mirë si kalove, so si ndije sot. Një fjalë të vërtet, jo si je, si ketë shpisë, jo këshu fasada, gjonon si dukto. As falim deri, as të lutem, as më fal. Nuk janë gjera që unë i digjoj dhe nuk kam qefti digjoj. Motrën e ke më të madhe apo më të vogër? Ka më të vogër, motrë. Më të vogër? Sa diferencë ke me motrën? 12 vjetë. E ke rritur vetë praktikisht motrën? Normale që po. Kam si vetë, ja kam si binjake. Ani që baba jutë nuk është më, e ndjenë që ke marrë ti rolin e ti edhe në lidhje me motrën? Absolutisht që po, thjesht më vjenë na që kur të martohet motra nuk do jetë babi a i të imbat dorë. Mirë, mendoj që a i kalon një pasardhës shumë të denjë për ta përmbushur misionin e ti deri në fund. Ja me sigur që a i është, ishte shumë i qetë po ta dinte dhe me siguri e shikon dhe ndjenë që familjen e kalon në duar të sigur ta. Të vlerësoj shumë, Egi, faleminderit. Faleminderit ty, Endi, që ndave me ne këtë histori. Mirë, kalojmë tek pjesa e tretë e takimit dhe rikthehemi. Po që do më tregosh një gjë për vete? Jam një njeri që e ka zemrën shumë të madhe. Ata e pashon. Edhe që ke vend për të gjitha e di. Ja, të gabi. Jo, pse? Po pse në më kështi? Jam shumë selektiv. Ato që ke? Ti do fort, apo jo? Absoluti. E, pra. Në të përthoja. Shkatroj universin për njëzit dhe një. Ato bëdhe unë. E fa e detin, edhe shkatroj dhe male. Për njëzit dhe një. Më thuj që i për vetëm, du të njofë Albinën se... Ka do të bishë për një Albinën familjare? Ke dalë një gjatë o erë edhe s'kemi njofë kush është Albina, janë shumë kurios të njofim Albinën e Butit, në afër. Unë jam shumë gotë të mirë. Jam gotë dhe qërje, kam dy vlezër shumë të mëdhenjë. Kjo është me jeshë. Edhe jam pak alastuar, fatkeqësisht. Si që duhet të jeshë? Kash, jam ti familjarë. Ti jetoj me prindit e mi që jam pleqë sot e këta dite. Më pëlqen që ka shëmbuj të mirë. Qëfar do t'jetë buri, se ka dy vlezër, ka dhe babën, ka dhe mamin. Edhe më pëlqen që familia është baza, e sa është dhumi më e mirë, familia, dhe të themi. Familia jote, dukon shumë të jeta jote? Po, në 100%. Në shumë? Në vendime që onë marë, po si mua e deja atyre nuk para i japë. Ose ta hef hapën për diska. Derdi ku? Dhe me thënë, ku futën? Ku e ke leju ti me u fut? Dhe ku? U me mamin e fja zdo gjë. Le zdo gjë? Pa. Ku të rëfarë? Shtë le gjë me detaje. Edhe jam sus që ku kanë qene vogull. Që 13 vjetës dhe me thënë që t'i dhe faza e adolescentit. Këtu ja tregu edhe dashën e fare të e kam pas. E kam pas tregu. Më pëlqen Albina se ta thot si shduhet. Ta thot troq. Nuk është të... Jënë sheqerë gjonave, ose jetë kripë, ta thot ashtu si që është shumë e rallë si element, edhe une kërkoj këtë e një femë. A e dhe t'i kësho? Ta javë dhe unë t'i jetë mjetë t'i? Absoluti. Ma më duke t'i jetë t'i kele dhe librin t'i, edhe e të përdor ato pika që përdorë në gjithnone në një këtu zhama. Ishte më e mise që më ndojo. Ti babati? Kismiti? Ta mdy unë, o buqë. Kështë një martuar? Vështë. Ua, mi është të më thërë. Se ka bikë një studio atë. Nuk e meritojnë me bimë, dhe si e meritojnë. Tunin e matë, ta mdy tuna. Tunin matë është se shumë personale dhe nuk dojnë me i hapë, dojnë t'i hapë e me njëri në duhe, që se i meritojnë të e njëri gjithë.
Me që meriton ti, e hap lindë. Ti në makës të 16 vjetë. Kur e për babit e? 17 vjetë. Ua! Ashtu e dhe gjonat edhe... Ashtu e dhe puna. E mora për sipër. Po pse nuk ka shumë metoda për ta hesh të gjë? Po është dhurat nga Zotit. Edhe unë nuk e kuptoja që jetën që isha tu bo, ai fëmi më ka shpëtu. Se nuk do isha me ty këtu sot. Ndoshta do kishim dhe kishte njerëz të mos jenë lule, ha? O, Zotit ma. Do kishë nga vëmbi. Shalitet kjo është jeta. Kjeta e lojës. Po që në nevogës të kjeshe ke? Qimi vogël është 4.5. Mashallah, që ka i bolë që këtë. A ke qeni martuar apo të? Asë një. Qeshe kam pak shoqe, të mirje, ndodhe ja që ndodhe, provua me e bo, po isha i vogël, isha 7.000 vjesh, nuk dhja gjë, tjesh dhja që është një dhurat nga Zoti, se besoj shumë në Zotë. Me të njëtën shoqe i ke... Asë ke me ndu në i herë kesh në i mardhanje ma të botën? Besoj se gjërat janë bëqin 2011, ma bëq. 2012, po dhe... Qënë në keni pas vogër? 4 vite keni qënë? Po që në fillim, filluam brapë gjëra, se isha shumë i vogër dhe nuk e bia që doja na jeta, jo me bëj i fëmbi, a bëm. Po sekreti është, jo me dhash libri, po se kena thë njëri. Nuk më mori mandja që do t'a ledzonte, po jo që e ledzovi. Edhe kjo është një shfaqje interesi, në në e binës. I them binës e se imi, a bëm. Shumë falimderi që më zjo dhe mua për të rektuar të një. Ta për të nëgjë, më të bëjnë të rrë. Të nëgjë në i të, më të makurë. A u këna e qa unë të një qatë bëjë, më së në fuaj të opë. Më shiove. Më rëzitën ata. Po shë më rëzitën. Ata që s'ka në në të i hiqë. Po alet më rëzitët të ti. Dhe me për tjere do rritë mendoj, unë do mendoj për gjërët e mija. Qa do mendoj? Për qefet e mija. Për të busën do mendoj për qefet. Mora për gjithë, mora për gjithë, mora. Kjo ishte surpriza më e madhe e këti takimi, Endi. Të përqevi Megi me gjithmonë. Babaj, dy fëmijë. Kam seriozisht. Më përqev shumë. Po më gjetë edhe të pa përgatitur. Ka lezet. Mënyra se si u mor vesh në takim, në fakt, ishte jashtë kamerave, sepse Albina është habitu kërë kam suar këtë gjë nga gazetarja, kërë në fakt duhet ta kishte marrë vesh nga vet Endi. Endi, pse vendoset ta mbajet fshet këtë aspekt shumë të rëndësishëm jetës tënde? Është shumë personale, nuk duhet të përdor kur fëmijët e mi për audiencë ose për viewsa. Po pse e shesi përdorim të fëmijës? Ajo është jeta jota. Kur të vi momenti me u hap, me njeriu në dur do hapen. E ndjeva me u hap, u hapa. Se thjesht. Me gjitha ta Albina, kur e mësove, e pranove, edhe pse unë kam pranuar edhe vedatin që ka fëmi, nuk është është diçka wow, po, se po, ka fëmi. Vedatin t'ishe e përgatitur, t'i e di që vedati kishte një vajzë. U shokova pa. Ndërko për Endin ishte e papritur për të gjithë. Ka dy fëmi dhe ti e merr vesh këtë informacion në takim. Ti e pranove, por ndërkohë do kishe dashur ta merrje vesh më përpara? Jo. Nuk është se do bënte ndonjë diferencë më përpara apo në takim. U shokova pak, se u hutova se s'po lidhja do të figurën me... Nuk po e lidhja do të si ka mundësi. Po që më vjen mirë edhe ke përgjigje që më ka thënë, se më tha, i kam thënë që ka pas shumë mënyra për ta heqë, kupton? Me që ka qenë i papërgatitur dhe fëmi, se e fëmi ka qenë adoleshent. Si the? Ka pasur shumë mënyra për ta hequr, edhe për ta, por mos ta pasur këtë lloj backgroundi që ai ka që është baba. Po, Albina, po kjo është se shumë e rëndë. Kjo është shumë e rëndë për ta thënë, edhe unë po, sugjeroj që të mos e bësh. Unë e kuptoj, por unë sugjeroj të mos e bësh më si koment, se për çdo njeri pastaj është zgjedhje e tyre se çfarë duan të bëjnë. Do ta dija. Po bekim, dhe në këtë rast patjetër nuk mund të sugjerosh diçka të tillë. Është edhe përgjegjësi Megi, edhe një përgjegjësi aq e madhe. Kur ai ka qenë 17 vjeç, doja ta dija si e mori guximin. Kjo ishte e gjitha gjëja pse e bëra pse pyetje, nuk është se jam
kundër apo edhe zgjidhjet parti dhe abortin direkt. Kjo kuptohet që vota jote është republikane nëse do jetojë në state. 17 vjeç o Castro, çfarë pret të mendosh? Pres që ai njerëz ka dalë ball. Po pra. Edhe asaj gjë, po çfarë pres? Po tash nëse do të mendoni kështu si thua ti, atëre bota do kishte 4 veta sot, se do ishin sterminuar nga abortet lart e fortë. Unë personalisht o Castro, nëse do mendonte mua, shqyrë zotit nuk më ka ndodhur kurrë. Nëse do më ndote, unë personalisht do mersha direkt vendim drastik sepse nuk e mbaj dot përgjegjësin. Edhe kjo, këtë doja ta shikoja që si e ka mundësi që ai e mbajti si përgjegjësi e u tregu burrçën atë mosh. Është shumë fisnike si gest. Albina, vesh pak, po përgjegjësin që me e bo e ke? Për desa e ke përgjegjësi me bot, do ta marrësh të përgjegjësi me mbaj. Jo, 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 se me vërte është një përgjegjësi shumë e madhe, bie të heqësh dorë fillimisht nga zonë dorëjotja si e thjesht adoleshent bankat e shkollës dhe i bie ndërpresë çdo rrugë tënde, por nëse mendon se thellë që të mbysësh dhe një jetë, prapë kjo është gabim, kështu që më mirë mund të mbysësh veten tënde, por që me vërte është një vendim shumë drastik që ndryshon në jeta jote, o jeta e fëmisë, kupton se duhet zgjedhësh midis jetës tënde dhe asaj ndjesisë që ti ke në bark. Kjo është e gjitha, unë kështu e mendoj. Nuk është domosdoshmërisht kaq e polarizuar çështja e nisa, sepse fatmirësisht sot nënat me fëmijë, po edhe baballarët me fëmijë absolutisht punojnë dhe vazhdojnë jetën e tyre dhe realizojnë ëndrat. Pra nuk duhet parë si një gjë që kufizon jetën. Në momentin që ti e dashur Neta, në momentin që ti je 17 vjeç, 16-17 vjeç, je në bankat e shkollës, akoma nuk e përfunduar një gjimnaz, ti nuk e di a do të përkrahej familja apo jo, dhe nëse ti je drejt një fejese, po, jo vetëm në kontekstin tim, por ka edhe shumë kontekste që s'kan bojnë me mua, kupton? Është shumë personale. Po, shumë personale. Është shumë personale. Neve, fakt është që unë dje një loj vorbulle që aborti, heqja dhe gjëja është kështu si të marrësh dy karamele dhe disa ko, ose ndoshta dhe aktualisht, kontraceptivët për të vrarë fëmijën, fetosin në bark, shiteshin si karamele në për farmacie në për gjëra. Kështu që në bas të kësa historie, e para se cila femër apo burë, mashkull, duhet që të marri parasysh, duhet të marri përgjegjësit e veta për para ose gjatë aktit seksual, që mos shkoj kur në abort. Unë personalisht, për shumë, jam ta quaj kundër abortit, përveç se në ndonjë rast, mendoj që çdo gjë zgjidhet në jetë, edhe kur je 16 dhe 17. Ato janë rreziqe që jo çdo person i merr përsipër. Por që në Shqipëri beson që kontraceptivi për të vrarë fetosin është si të blesh, po, blesh shumë të thjesht. Po, çdo kush e përdor mbase pa kujdesin e një pa bisedën e një mjeku në mënyrë të papërgjegjshme, sigurisht mban përgjegjësi për rrisjet e veta, por është diçka që njerëzit e shohin në mënyra të ndryshme. Pra, a jam gati në këtë moment ta bëj këtë gjë sepse un kam këtë qëllim për jetën time. Mos të harrojmë që kemi edhe rastin e nisës, një vajzë që është dashur të ndërpres shkollimin e saj për të rritur vajzën dhe vazhdon të jetë në ato kushte. Ha shumë diskutim kjo temë dhe fatkeqësisht shumë delikate dhe nuk mund të ndalemi këtu. Megjithatë dua të rikthehem tek Butçi sërish. Shumë e surprizuar që ti ke dy fëmijë. Ke qenë 17 vjeç kur ti e bër baba për herë të parë. Si ja ke dalë, si e ke përjetuar, si e ke menaxhuar? Nuk i largohem kur sfidës. Ishte një responsibility shumë i madh. Kisha mundësi. Kush jemi ne në fund të ditës të devjojmë na destina që na ka dhënë Zoti. Mm-hmm. Endi mund të pyes çfarë bëjnë sot kalamajt, si janë, çfarë marrëdhënie ke, ku jetojnë? Çunat janë mirë. Ndjen të tërgosh ndonjë për çunat? Çunat janë mirë, jetojnë te shtëpia e mamit. Tani për tani. E jo ma e fëmijëve ka kujdestarin. Jo, mami im. Mami jo. Nona, gjyshe. Jetoj me maman tënde. Po. A, jo me nënën e fëmijëve. Jetoj të shtofla që kemi ngrit. Po mama të e qunave, nëna e qunave. Ka jetën e vetë. E vlerësoj për atë që është, nuk është vendi me e gjuku, ka jetën e vetë. Edhe madje provova ta reguloja një gjë që nuk ishte fare aty me regulu. Veç për shpirtat e mbi.
nuk funksionoj. Po, në natyre biologike, a takohen, a kanë kontakt, a kujdeset për fëmijët? Gjithmonë. Po? Gjithmonë. Po ti me të? Keq puna. Me që se po e lejon. Kur ndodhi hera e parë që ti po morej vesh lajmin që do bëhesh baba, si ka qenë, si e pritën prindërit e tu? Si, se un kam përshtypjen që ata të janë gjendur shumë pranë. Nuk është se u bë fëmia siç është bë. Thjesht ndodhi rastësisht. Edhe unë kam marr vesh ndoshta muajin e fundit. Se mori motra e shoqes, mori babin tim telefon. Unë s'di asnjë gjë. Ti thua që ai fëmit ka shpëtuar jetën. Çfarë faze ke qenë jetën tënde? Bjetesa në migracion ndonjëherë të bën e të çon që ndonjëherë edhe në moshën ti lidhesh, ti ndërlidhesh apo të krijosh, të bësh disa gjëra që ndoshta tani pas shumë vitesh kur i mendon nuk është se ke respekt më të madh për veten apo veprimet, kështu që ndoshta edhe ai moment ka qenë. A zëmën ka ashtu. Duke njohur pak edhe New Yorkun edhe mënyrat edhe vështirësitë më dhaja që kanë familje, sidomos në rastin tënd pa asnjë mbështetje, me çfarë duhet të bësh? Ka pas momente, qoftë edhe tani, në emigracion, ku njerëzit kanë vuajtur dhe për bukë, dhe të vuash për bukë, apo të vjedhësh që ti të hash, më falo Zot, por do zgjidhja vjedhjen, do zgjidhja të bëja krim që të mbaja veten apo familjarët e mi me bukë, ndërsa më duhet të ripërsëris veten gjithmonë që të gjithë ju dua shumë me Bushin kisha një gjë më special se na lidh ndoshta edhe ana artistike gjë, domethënë i marr vesh me tru, por nëse kisha një respekt nga shkala 1 me 10-7, sot ma kompletoj, ma bëri full për jetësinë, gjën, ai tepër fakti i dy fëmijëve, fakti që sigurisht edhe me qëndrimin këtu ai për kujdeset bën çmosje, qoftë edhe nxjerrit ca para për t'ia dërguar. Pra nuk kanë asnjë situatë më të mirë, një baba që ka mungesën e dy fëmijëve, ka një zjarr, ka një djegje të brendshme të jashtëzakonshme. Unë e kam thënë ndoshta edhe javën e kaluar se më mend, vet jam në një pozitë të tillë ligjore në Prishtinë me vajzën time dhe çdo ditë, çdo sekondë më shumë çdo ditë jam unë, është Sara që ajo që më sheh që unë lotoj edhe qaj. Kështu që tak meriton respektin maksimal nga ana ime. Azam. Katro. Sara Castro është një baba shumë i mirë. Ja, jo shumë i mirë, po është i mirë, mendoj. Je Castro, je. Po. Faleminderit Castro. Enti dua të pyes para se të ndryshojmë temën e diskutimit. Sa kohë ke pajtë takuar djemtë të tu? 5 vjet. Po. 5 vjet. Nuk kanë ardhur çunat në Shqipëri? Po ndodhi erdha në 2018. Edhe të merrte vrulli jetës janë në shkollë, nuk i lejohet. Edhe çunat nuk kanë ardhur në Shqipëri, nuk vijnë. Kan jetën e tyre atje dhe nuk. Por ti flet? Ditë për ditë. Të shikojnë këtu? Më fal. Të shikojnë këtu? Jo. Se dina ta shtiden televizor? Ska, s'kemi stacione shqiptare në aty të bëndi, jo. Digital bish! Digital bish! Do t'ja qoj me pahir do t'i detyrojmë që të shikojnë buqen. E dina ato që ti thirësh buqe, apo se din? E din se ma ka vu babi si jem. Ata thonë, të thrasin t'jo buq? Jo, më thrasin baba. Daddy. Mirë. E mbyll endi takimin duke thënë Bina, jo Albina. Ishte kjo një formë për të thënë që tani je imja. Bina e Buqit, pra. Absolutisht. Neda, si e pejti këtë takim në tërsi? Do me thënë në fund të këti takimin, në qëfar përfundimi arrin? Unë mendoj që këta të dy... Ja bleti që paguajte? Te ja morëm bletët. Unë mendoj që këta të dy shkojnë shumë vizualisht, pra si qift. Në fizikisht shkojnë shumë, mendoj që kanë shumë energjit përbashkët me njëri tjetrin, mendoj që mes tyre ka një tërheqje shumë të madhe sensuale, dhe ajo që mendoj që është gjëja më e rëndësishme që ka ndodhur, është fakti që Albina e ka ndarë mendjen të futet në garë për Endin, dhe e ka ndarë mendjen të tregoj që mund ta fitoj. Dhe unë mendoj që do shohim spektakël kur një gocë vendos të fitoj një çun. Mendoj që mund të bëj gjërat jashtëzakonshme. Kështu që e kam me atë rreth parë sfidën, pastaj e kam me ju. Jo, e di ajo. Se ka fare. Ajo e di.
Kështu që jam do vazhdoj të paguaj sa herë që u dilën takime se pres shumë. Jam unë argëtar, ja. Për çdo rast do sigurohem që ata të kenë takime të tjera. Neta. Mirë, pra. Na tregoni ti Buçi na trego të kundërtën e parashikimit të Kastros dhe ti Albina na trego se çfarë do thot kur një djalë ka të gjithë vëmendjen tënde. Ka përshtypjen që takimet e ardhshme do jetë shumë interesante për të parë të dy, megjithëse nuk di dhe nuk dua të hamëncoj se cilin do zgjedhësh ti Albina në takimin e radhës. Okej, okay, e mbyllëm këtë. Tani do të kalojmë në një moment tjetër shumë të rëndësishëm. Por për të bërë këtë ne duhet të ndryshojmë totalisht gjendjen në studio. Unë dua t'ju them që maratona në fakt këtë javë do të zgjasht më shumë sepse nuk e shikojmë të arsyeshme të ndërpresim debatet. Debatet janë shumë të zjarta. Për këtë arsye ne do të vazhdojmë dhe ky është momenti që unë duhet t'i themi rupafshim Kastros. Kjo ndodhi pra pas kënd, por tani në rastin konkret do ta shikoni dhe ju në kamera. Kastro. Shohim të rinë te ju, por më vjen keq të përcjell kështu. Po vjen një aulona. Ulona ja, pra, shumë të përzun. Forse burrave, forse burrave. Nuk më lënë. Nuk më lënë. Jemi më shumë. Forse burrave. Forse burrave. O Kastro, ore ti. Po mua s'do të takoshe? Wait. Çaj do takimi si lacërore, më vjen keq. O zoti ma. Ja ku bashkohen kopolet e ku me dora. Merni shembull Xuna, merni shembull nga kanë. Merni shembull. I ka të hajtë, morë, vejtë, morë. Avlona, mirë se erdhe në program. Mirë se ju gjeta. Kemi shumë gjëra për diskutuar, pra ndaj përgatitur, nuk e kotë marë të sfrym, nuk e kotë mbushash me frym, se ne do të fëllim direkt me qëfar kemi përgatitur si pas agendës së përputhën. Atëherë, do kaloj direkt në tem. Njave në kaluar është pezulluar nga programi Aureli, a i nuk ka qënë prezent në studio, patëm një video të tijë njave në kaluar ku të regoj shumë i afert me një vajz, syja që ai u pezullua nga programi sepse është nga rregullat kryesore të përputhjes që duket se ishte thyer. Produksioni ka komunikuar me Aurelin dhe ai sot do të vi në studio. Por do të vi për të sqaruar një herë mirë se si qëndron e vërtet. Ai ka premtuar një javë më parë që do të sillte në studio nëse do të ishte nevoja dhe vajzën misterioze në video, në mënyrë që ne të gjithë të dëgjonim rrëfimin e saj dhe për të parë se sa përkojnë të dyja versionet pra i Aurelit dhe i vajzës X. Përpara se të vazhdoj, kemi Aurelin aty, nëse mund të kemi një plan të qartë të Aurelit. Aurel, mirë se erdhe në studio. Mirë se u gjeta. Të shoh më kokulur se herët e tjera dhe me të drejtë, mirë bën që rri kështu. Përpara se ne të flasim bashk, dua që ne së bashku me publikun të ndjekim një insert me çfarë ka ndodhur javën e kaluar, çfarë ka shtyr Aurelin drejt pezullimit dhe pastaj flasim për rikthimin tënd në studio. Ajo që ka ndodhur është që në redaksinë e përputhën, më saktë në Instagramin e përputhën, një qytetar anonim ka dërguar dy video. Se për çfarë bëhet fjalë, ndjekim tani dhe do ta diskutojmë. I wanna give you a million things cause isn't love what it's all about. And how to make you smile again, something that I wanna feel. Bravo. Qëndrimi im do vazhdoj do jetë i njëjti. Ajo është thjesht një shoqe. Shoqe. Sepse aty nuk e shikon asnjë lloj puthje, asnjë lloj gjeje, ajo po më flet dhe unë i marr kokën dhe i flas te vesh. Çfarë do të thënë qaf, shoqe thot. Po tani do të na bësh edhe për budallëne, edhe për çorra. Pse me shoqe të shkon dhe puthesh ti lëpihesh? O ke turp ti njerë, as ke turp, shoqa. Në dojnë që ta pravnosh, po e bëra, zullë dhe shoqa. Hidhje sytatje. Ka që paftyre ti ma. Burëria ime, këtu ka qenë që nga ditë e parë dherë dhe ditë e fundit me atë vajtë. Po e shofim. Mund të flasë? Po e shofim pra. Do bëjmë shutë të flasim e njëri tjetë, do kuptojemi. Okej, okay. Kur mbarosh, më pojmë baroba. Që deri ti e me një vajtë e këtu të e si bëre. Folë ti moj. O, folë unë. Folë ti moj. Folë unë, po. Ta shi për hirë të gjdoj gjëje, Aurel. Unë të dua fortit, dua cilë dhe fort, si me thënë. Po,
Nuk është ngjajti shumë shoqe. Tjeri shumë ishë nuk lejot, ja shumë rrëmë. Unë i ma përgjësit e mi atje kurat. Ti nuk i ke detyrime në rangu personal, ti nuk i ke detyrime fare. Unë shpër përkoj logari, veç mos të gënjë. Asaj vazhë aty. Do t'i sjell çift që të dy, unë ata këtu në studio, se e bëj, unë jam një tillë. Ne ajsa mund shikojmë, duket si kur... Keni qënë klap në njerë ju, apo s'keni qënë në klap, ku flet do të në klap do t'i vesht, e vesht i do i flasë. Aurel, okej, pra, Aurel, më lëtë përfundojme, ajsa shikojmë nga jo video, duket se mund kemi një thyrje të regulores. Më duhet të të përcjell nga studioja, sepse je i përgulluar nga përgjellë. Karma eksiston. Pafshëm, Aurel. Karma jote, në pafshëm. Aureli është regulluar nga programi. Këtë bluzë nuk e se kjo është krenaria. Një video e ti ka ardhur në redaksin e përputhe, duke ku të regohet shumë i afërt me një vajzë tjetër. Aurel, po të rojnë një mirë se ardhje në studio, të kishtë munguar përputhen? Shumë. Si e kalove këtë javë që ishe në pezullim? Mirë isha jashtë edit. Për mos qëndruar më këtu. Për mos marrë më ftesa tjera, për dalë. Po mirë, qëfar mendimi pati publiku për versionin tëndë të kësaj historie? Po ishin atë gjitha natyrat, po shumica e pa e gjukoj vete, pa që aty s'kishtë asë putja asgjë. E gjukuan si të vetë e tyre me realitet. Që aty nuk ishte asë putje, asin logjeja, aq më tepër u bazon edhe te pjesa që unë thashë më t'i sjell fakte studio. Edhe një njeri, kur i ka fakte dhe është e vërtet, i sjell. A erdi shoqja atë të mbështeste pas pezullimit? Jo, se i ka jashtë shtetit. Aurel, ke diçka për t'i thënë sot Gabrielës? Po, unë kam shumë gjëra për t'i thënë Gabrielës, nuk është vetëm kjo. Historia ime me Gabrielën nuk është vetëm kjo histori. Ajo e di shumit, pak të vetë e saj Gabriela. Që aty asgjë s'ka qenë e vërtet. Jo, unë po pres faktet. Edhe unë faktet i solo, i qëndrova fjallës si të thash. Duat i shome sytë e mi. Si që kam qëndrova nga ditë e parë dhe ditë e fundit për ty, Gabriela. Me faktet, çdo gjë, me prova. Po. A është Gabriela një nga arsyet se ti ka ardhur të vërtetohesh sot metra larg studios, sepse ti ende nuk je pjesë e studios dhe nuk mund të bësh derisa produksioni të jap një vendim? Jeta ime e kam thënë dhe në parë. Nuk është vetëm për puthe, më kupton. Unë për puthe më kam ardhur të njohë një vajzë, në rastësisht nga njëjë e kalua në pëlqime. Unë karakterin tim, kur dua një gjithë dhe pëlqen një gjithë, që i dhe në fund, pavarësisht se ku del ajo histori. Dhe një nga arsyet më të forta këtu ishte edhe t'i vërtetoja Gabrielës, që asgjë ishte e vërtet aty. Nuk e kam bërë as për çunat, as për gocat e tjera. Pjesë më të madhe edhe për ta tjera ta dim, po e kam bërë për Gabrielën. Okej. Okay. Aulona, ti nuk e qenë javën e kaluar kur është bërë ky diskutimi i Aurelit dhe nuk kemi shfaqur videon, po do doja një koment nga ty, çfarë ke menduar kur e ke parë dhe tani rikthimin e Aurelit për të çuar deri në fund të vërtetën që të provojë që ai duhet të jetë në këtë program. Po, kam menduar që vërtetohet ajo që ne të gjithë e dim, që burrat, po kryesisht burrat në këtë vend, gjithmonë e kanë gati justifikimin është thjesht një shoqe, kur viteket të bëjnë ndonjë flirë, në i dashuriçk, në një seks, po është e lartë. Dhe ajo është o kushurira, është o shoqja, sepse gjërat që bëjmë vetë, gjithmonë din të justifikojnë. Dhe gjithmonë mendojnë që janë parënësi, ndërsa gjërat që bëjnë partneret potenciale, i shikojnë me lupë dhe gjën më të vogël e egzagjerojnë dhe i quajnë sikur është një thyerje besimi, një shkatrim i marrëdhënies që kjo vajza i ka bërë. Kështu që Aureli u tregua një ndër të shumtët, që vetes i lejon të bëjë çfarë të dojë. Por unë nga Aureli do kisha pritur se mendoj që vërtet është një djalë me karakter të fortë. E ka treguar shumë shpesh. Do kisha pritur që të thoshte po. Në inat e sipër. Ti nuk e beson personin Aurelit. Jo, nuk e besoj sepse unë e di shumë mirë të gjithë kemi bërë jetnatë dhe bëjmë jetnatë, e di që flasim me njëri tjetrin afër, por nuk lëpihemi nëpër krah kur duam të flasim me një shok afër sepse po i tregojmë diçka. Ja ti dukshëm, ishte duke flirtuar, po e nuhaste. Okay. Po i merrte erë, po i pëlqente parfumit. Thonë, ishte një flirt. Nuk ka nevojë fjalët, kur gjuha e trupit qoftë edhe për 3 sekonda, tregon shumë. Nuk po them që Aureli mund ta ketë dashur, nuk po them që Aureli mund të ka diçka me të,
Ama ajo nuk ishte një shoqe, ajo ishte një vajzë me të cilën Aureli mundet edhe më mbrapa të ketë vajtur në hotel edhe të ketë bërë diçka që me sa di unë nuk i lejohet të bëhet për sa kohë është në këtë emision, se për këtë po flasim apo jo. E thëna me të bërë në shumë larg Gaulona. Nuk ju kontrollojmë dot Aureli se çfarë bëni. Shikoj, kam thënë po ju përsëris të njëjtat fjalë që kam thënë në fundit dhe nuk do t'i ndryshoj asnjë fjalë versionin tim. Në jetën time i kam kushtet dhe mundësit, kam kaluar dhaj shumë në jetë dhe jam aq i zgjuar sa të ruaj veten rreth pas, sepse kam ruajt veten time nga gjëra shumë më të mëdha se sa të dalë bëj një dalje publike. E di veten se çfarë lloj personazhi jam, tashmë jam një personazh publik që më njohin të gjithë. E kam thënë ja, e kam mbaroi të... në fund Aulona, fole të dëgjova. Të gjithë kemi një jetë, të gjithë dalim pa përjashtime, kupton? Aty është fakti slow motion. Në disko ti nuk digjon, nuk di nga atë kokën. Dhe ka rastisur ashtu, fati imi keq. Okej, okay, mirë. Aurel, e kemi dëgjuar këtë version të ëndin. Okay. Tani për fatin tënd të keq, në studio ty sot të shtuar dhe Aulona, që është një skeptike më shumë dhe nuk e beson versionin tënd. Tu bëhet pak më e vështirë lufta jote. Megjithatë, Aureli siç premtoi një javë më parë që do të ishte i gatshëm të sillte në studio edhe vajzën që ka qenë shoqëruar në klubat të natë për të provuar fjalën e tij kundër fjalës konkurrentëve këtu apo dhe ju që po e ndiqni nga ekrani, ka sjell sot në studio vajzën X. Po i referohem kështu sepse ajo ka dëshiruar që identiteti i saj të mbetet i fshehtë, ne ta respektojmë këtë gjë sepse ajo ndryshe nga Aurelia nuk ka firmosur të jetë pjesë e përputhen. Prandaj e ftoj që të vinë në studio në klub vetëm për publikun. Për publikun. Okej, ne mund ta shohim. Mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Besoj e di për çfarë ke ardhur në përputhen? Po, absolutisht. Mund të fillosh të na tregosh pak për atë që mund të quhet versioni yt i historisë ose ta filloj me këtë. Çfarë marrëdhënie ke ti me Aurelin? Kam një shoqëri prej 6 viteve, pak a shumë. Është shok i ngushtë i partnerit tim. Atë natë e kam kontaktuar unë Aurelin. Sepse kam dëgjojmë shpesh zakonisht sepse më flet edhe për pjesën e përputhes. Dhe unë kisha dalë dhe kam thënë ku ndodhesh dhe më tha që ishte te urgjenca tash po ke po bashkojmë dhe uën. Dhe duke ditur se sa viral është Aureli, megjithë un jam shumë e drejtë domethënë dhe e di shumë mirë që na kapin dhe publiku ose kamerat. Isha shumë e vetëdijshme domethënë për të pjesë dhe nuk më duke normale që të thonë që ishi duke u puthur apo ku di unë se normalisht kur je në një diskotek duhet të afrohesh te veshi për të folur dhe jo drejt për drejt kështu si me qanulur në tavolinë. Tani kjo ishte e dashura e shokut të Aurelit. Po. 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 Po mirë si të lë ty i dashurit shkosh lëpijesh me shokët e ti. Se tash i dashur kemi pas edhe ne, po s'na ka lënë i dashur neve të shkonim të lëpijeshim me shok të ngushtë të dashurit. Të duket sikur po lëpijeshim? Ua, po ty të ngeli për të aty. Së është nevoja ta zja se shaj shumë o Gabriela se... Po mirë me shok, po ta shikosh ishte, video të anit do të mbano një mjeshtër në akta të videove ta zbërse një analist, do s'jel analist. Po shokit, po shokit, po flasim ata. Ku ishit para u s***? Unë ishte të ku ishe tull? Tek pjesa sipër në fund. Ku te pjesa sipër? Me kë ishe? Në fund. Kush ishte? Nuk mund të japi emra aty të lutem. Jo, jo, sa veta ishit aty? Unë isha me 5 veta. Ai kur ka dalë kur s'ka qenë fare me ty në makinë. Unë kam ardhur më mbrapa tek Aureli. Ku ke ardhur më mbrapa te? Unë kam ardhur vetëm më mbrapa te kemi qenë 8 veta. E para punës kur ka dalë nga Magic Four ai më ka fol më. Dhe s'ka qenë makinë me ty. E dyta punës un kam pa me nuk e di se çfarë bën kim Aureli, nuk di se çfarë bëju me Aurelin. Ushoj, dyta punës kur ka parku ta sa ai kanë qenë me goca jashtë te makina. E ti ku na dole tash? Pse po e bën situatën kështu Gabriela? Jo, jam tu e bë fare situatën kështu. Thjesht mos mbojmë ku do të dalësh Gabriela. Jo, thjesht të pranoj që shikoj. Isha duke flirtuar, kaq.